Jam bërë të jorë ka gjithë zonja dhe zotrinj, pianisti mirë njohur, nasoli këtë performancë fantastike të rallë. Shumë emocion na përcolle Lamberg duke marrë parasysh që kjo ishte edhe një kartolinë tërësisht shqiptare, nga kompozitorë shqiptarë, nga filma shqiptarë në këtë vigjilje Krishtlindje, të dashur miq, për t'ju uruar kështu mbarësi dhe Krishtlindje të bardha. Na emocionove. Faleminderit shumë, ja, faleminderit për ftesën në këtë emision të këndshëm edhe me Vlera. Dhe ishte një remix, në risjell në njërën time, një version ndryshe ishë në Lurkuqe mbi mure, duhe emrin tëndë. Edhe në fillim të verës, po i kështë asjell një mënyrë ndryshe një versionin tim, që edhe se shpeti do vinë një formë albumi gjithë kolonat zanore që kam realizuar. Sa bukur. Besoj së bashku do të takohem edhe njërë tjetër për para se të marrë fund këj vit. Ky vit që madhëmendja ka qenë i bukur, i vështirë, me pak të kripur, të ëmbël, të hidhur, si çdo jetë njerëzore, si çdo vit, si çdo kohë. Po, nëse do ta përcaktoje, si do të ishte për ty ky vit? Atëherë, mirë, domethënë unë kisha edhe një vit të ëmbël, dhe një vit jo të ëmbël, për arsye sepse fillimi ishte sepse fundi viti ishte edhe Top Arena që ishte shumë një gjë shumë... Një gjarje madhore. Po, që pak të... Për një gjarje, një emision për një gjarje madhore, po edhe në vetë vete ishte një... Në spektaklin me... Një programin tjekur. Po, në Top Arena me mikun tim Edi Manushin që përshëndes, bëm një... diçka shumë interesante edhe me bëm një orkestrë vetëm me një piano. Dhe spektakl përfunduam me sukses. Kurse pjesa tjetër ishte sepse edhe në 18 dhjetor, ku edhe i matë të bëri një vit ndarje nga jeta, kështu që... Bushullime. Faleminderit edhe i matë më ka dhënë fuqi nga atje lartë, dhe dedikoj ati. Fantastike. Edhe ne ja dedikojmë babaj tënd, ishte me të vërtet një nderë që ti na solle këto momente kaq magjike në program, po shumë shpejt do të vi dhe viti tjetër, apo jo? Po, pa tjetër. Vitin tjetër kam goxha projekte, është albumi në fillim, me gjitha kolona zanore dhe me një pjesë të krimtarisë time. Është janë disa projekte koncerte recitale, me disa këngëtarë të prim mirë njohur, që kam projekt me formacionin tim orkestral, bendin tim, ku do vinë shumë, janë këngëtarë të një gjeneratë të mëdha, ku do jetë një koncert tribut dhe një koncert personal. Do t'i kemi këto recitale nga ti, apo jo? Po, nga të realizuara për këngëtarët për katës, dhe shpresoj që edhe viti 2023 jetë një augur i mirë. Do jetë pa tjetër. Do jetë pa tjetër urimi jutë për Krishtlindje, për të gjithë ndjekësit e programit tonë, për gjithë shqiptarët, ku do ndodhe? Atëherë, sa më shumë dashuri, pozitivitet, shumë punë, dhe me shëndet, tjetë një vit me plot me shëndet, kjo është kryesorja. Pa tjetër dhe ne do ja urojmë të dashur miq që jemi ende në këtë transmitim që sa po ka filluar në fakt në ekranin e Top Channel, në programin tashmë i bie 84 episodin ton Art Count. Ka qënë një vitin gjeshur, në fakt e kemi filluar që një janarë, tashmë u bën 12 muaj. Do t'ju paraqesim paka shumë se çfarë ka ndodhur në këto 12 muaj, por jo në Art Count, por në shtëpitë më të mëdha të Ankandeve në botë. Kësaj herë kemi zgjedhur Krisis në fakt, ndërkohë që për mbledhjen e shifrave, numrave dhe veprave të shitura për gjatë 12 muajve të mrekullueshëm, ne do t'a bëjmë pikërisht të shtunën tjetër më 31 dhjetor, ku do t'jemi së bashku me Lambertin, besoj dhe dëshiroj, do të kema, po jo, nuk do bëhet Manushi gjeloz. Presoj që jo. Edhe unë shpresoj që jo. Sigurisht për t'ju uruar edhe një vit të ri, akoma më të mbarë, por le të ndjekim të dashur miq se çfarë ka ndodhur për gjatë këtyre 12 muajve pikërisht në Krishtlindje. Kanë qenë disa autor fantastik, kanë qenë disa vepra të cilat kanë thyer rekorde, mos harojmë këtu edhe koleksionin më të shtrenjt në botë të shitur ndonjëherë, atë të bashkthemeluesit të Microsoftit. Le të ndjekim së bashku këto shifra, këto numra dhe këto vepra që e bën këtë vit jashtëzakonshëm të çmendur, por patjetër që do të mbahet mend. Ndjekim së bashku në një insert dhe rikthehemi për t'ju prezantuar veprat e zgjedhura për këtë vigjilje Krishtlindjesh dhe sigurisht për të ndarë të gjitha bisedat tona rreth artit, si gjithmonë këtu në Art Count, pas pak.
Gjatë 12 muajve të fundit, një sër vepra shikonike artistike dhe emra legjendar kanë zbukuruar sallat e shitjes. Nga Michelangelo tek Bob Dylan, Marie Antoinette, Napoleon Bonaparte e James Bond, dhe le të mos harojmë shitjen më të madhe në historinë e ankandeve, koleksionin e Paul Olen. Këtu janë disa nga veprat dhe numrat që e kanë bërë këtë vit kaq të jashtëzakonshëm. Vetëm një shitje me një pronar të vetëm ka tejkaluar shifrën e 1 miliard dollarëve, koleksioni i Paul Olen. Pas dy ditë shqitje, më 9 dhe më 10 nëntor, veprat e artit në pronësi të bashkë themeluesit të Microsoftit kanë realizuar 1.622.229.500 dollarë. 5 lote nga koleksioni Paul Olen realizuan më shumë se 100 milion dollarë se cila. Paul Cézanne, Vincent van Gogh, Paul Gauguin, Gustav Klimt e të tjerë. Jeff Koons kaloi 7 vjet duke përsosur për masat formën dhe ngjyrën e Balloon Monkey, i cili realizoi 10.136.500 pound më 28 qershor me të ardhurat që shkuan direkt në ndihmën humanitare në Ukrainë. Më 21 maj, ankandeve të Hong Kongut ju deshën 11 orë për të kaluar në përbodrumin spektakolar të verave The Visionary, duke përfshirë një shitje online më 23 maj. 15.000 shishe u ofruan si pjesë e koleksionit më të vlefshëm të verrave, me një pronar të vetëm të shitur ndonjëherë në krizis. Një total prej 16.8 milion dollarësh u mblodhën atë natë. Ernie Burns ishte vetëm 13 vjeç kur hyri vjedhur azi në Armory Durham në vitin 1952. Ajo që ai dëshmoi në atë sallë ikonike vallëzimi në Karolinën e Veriut do të frymëzonte krijimin e pikturës së tij The Sugar Shack, një çerek shekulli më vonë. Vepra u shit për 15.2 milion dollar në shitjen e mbrëmjes së shekullit të 20 më 12 maj. Diamanti më i madh roz i zbukuruar në formë dardhe që shfaqur ndonjëherë në ankant peshon 18.18 karat. Guri njihet si trëndafili i pasurisë. Ai vizitoi Shanghain, Taiwanin dhe Singaporin përpara se të shitej në Gjenevë për 28.436.500 franga. Një figurë që ngjan partnerit atëhershëm të Bacon, John Edwards, u shit në Londër për 40.364.500 pound. Një vizatim i harruar i Michelangelos me përmasa 33 dhe 20 cm u rizbulua nga specialisti Furio Rinaldi në një koleksion privat francez në vitin 2019, duke arritur shifrën e 23.162.000 euro. Kritiku i artit, kuratori dhe tregtari i Gjerman, Heinz Bergrun, hapi galerinë e tij në vitin 1949 me një ekspozitë inauguruese të vizatimeve të Picassos në Paris, që më parë ishte në posedim të Gertrude Stein. Bergrun vazhdoi të bëhej një mik i ngushtë i Picassos dhe grumbulloi më shumë se 100 nga veprat e tij, duke përfshirë edhe këtë vizatim i cili u shit për 6.014.500 pound në Londër më 1 mars. Piktura e Henri Matisse, Nymphe Fon Rouge, e vitit 1939, në të cilën francezi trajtoi një nga temat e tij të preferuara, arriti në 5.185.500 euro, pothuajse 3 herë më të lartë se vlerësimi i saj fillestar. Fom Kimarsh, Alberto Giacometit, u shqit për 27.129.500 euro. Vepra ikone Andy Warhol, Shot Sake Blue Merlin, nga viti 1964, u bë vepra artistike më shtrenjtë e shekullit e 20 e shqitur ndo njëherë, ku realizoi 195.020.000 dollarë më 9 maj në New York. Untitled e John Mitchell arriti në vlerën e 10.720.227 dollarë. Jemi rikthyer të dashur miq, që jemi në program edhe në fakt po ndiqnim ato çka ka ndodhur në këto 12 muaj të mrekullueshëm me shifra të paimagjinueshme më parë. Nëse do t'i bënim këto biseda në fillim të këtij viti, mbase nuk do ta kishim imagjinuar që koleksioni më i shtrenjt në botë pikërisht do të thyej, do thynte rekordin gjatë këtij viti. Koleksioni i një ndër bashkëthemeluesve të Microsoft që ju endoqët, bëhet fjalë pra për Paul Olen, por njëkohësisht emra të mirënjohur pat në këtë insert si
Bob Dylan, Marie Antoinette, Napoleon Bonaparte, James Bond, të gjitha aty këtu vepra të mbledhura me shumë kujdes për thyë rekorde dhe për të ngjallur në fakt këtë interesia zakonshëm dhe këto numra rekord. Gens Përmeti, mirë se erdhe. Mirë se ftuat edhe them drejtën, unë ndjem mirë që dëgjuam një muzikë këndshme, një ratë parë dhe dyta dëgjojmë se çfarë po ndodh me tregun e artit kudo në botë. Dhe siç e the, që thyen rekordet dhe mos harrojmë një gjë tjetër që rekordet vazhdon të thyen pasi rekordet janë vënë për të thyer. Po, e vërtet. Rekordet janë bërë për të thyer. Megjithatë, Genc, si kemi fest sot apo jo? Madhëmondja. Por siç më që e përmend Bob Dylan në këtë rastin e koleksionit, do të thojë edhe një kuriozitet për shikuesit që në vitin e largët 64, Wendy Hall bën në serinë Elvis Presley-ve, që i ka ato Elvis Presley me pistolet me pistolet në dorë, silk screen gjithë si seri, dhe ndërkohësisht ai intervistonte yjet asaj kohe. Dhe një nga të intervistuarit ishte Bob Dylan, dhe mbas lutjeve dhe përgjërimeve të gjata të Andy Warhol ndaj Bob Dylanit që të bënte një intervistë, më fund pranoi dhe në këmbim i jep një nga Elvisët, një nga Elvisët e tij më të mirë dhe i thotë po të bëj dhuratë këtë. Natyrisht Bob Dylani, pasi ishte vetë këngëtar dhe që e mohonte atë lloj kulture që impononte Elvis Presley, e mori dhe e hodhi te bagazhi makinës sikur të ishte në qilim jetor i kështu pak pa vlerë dhe të gjithë procesin e shihte Andy Warhol nga lart me zemër thyer. Ndërkohë, po të ishte pak më i mençur, mos ta hidhe siç e ka hedhur që u dëmtua, ajo vepër sot ka një vlerë mbi 100 milion dollar, kështu që Bob Dylan është 100 milion dollar më i varfër këtë moment. Po kështu është Bob Dylan. Nuk do kishte kuptim nëse nuk do ishte kaq personazh kontrovers dhe i çuditshëm, por mbetet një gjeni absolutisht edhe për të vlerësuar një përulje për Bob Dylan, ndërkohë që ti e ndërpreva atë që unë nisa të them duke na thënë këtë kuriozitet kaq të bukur, por unë dua tani ti urosh shqiptarët ti bësh kartolinën tënde të urimit për Krishtlindje. Do të jemi bashkë me një panel shumë të zgjeruar sigurisht edhe për 31 dhjetorin. Shikuesve tan, mbrapa parë kemi një falënderim që duhet t'i japim, pasi na kanë ndjekur me besnikëri. Dhe por ulemi para shikuesve tan. Në një anë dhe nga ana tjetër shpresojnë që ky vit të jetë një vit sa më i bollshëm në aspektin e karrierës apo të gjithë dëshirave që kanë, nga një anë dhe ana tjetër të kenë edhe një bollshmëri në raport me veprat e artit. Sa më tepër t'i dhurojmë ne dhe sa më tepër ata të përfitojnë dhe shpresoj që edhe ne të jemi në lartësinë e shpresuar nga ana e tyre. Patjetër, dhurim sa më shumë vepra arti të ekspozuara kështu, sa më shumë shpirtra të bukur, edhe patjetër sa më shumë dashuri edhe ndjeshmërinë që sigurisht vetëm arti na jep. Do të kalojmë të dashur miq më njëherë tek vepra e parë që kemi përzgjedhur për ju, një autor i sjell për herë të parë si Benjamin Gajtani. Nëpërmjet dy veprave, një teknik shumë e veçantë do të thoja, pavarësisht se sigurisht që ai vazhdon të pikturojë vaj në kanavac, por mënyra se si ka sjell këto dy tablo me këto forma gjeometrike kaq të veçanta, njëra nga ato quhet precizion dhe tjetra ylli i Davidit, vaj në kanavac të dyja me përmasa 40-40 dhe 50-50 secila, një vepër që i përket vitit 2010 dhe një tjetër që i përket vitit 2020 që ne të dyja së bashku i sjellim në paket nëpërmjet çmimit fillestar 2000 euro. Kur kemi biseduar në lidhje me këtë autor, Genci më ka thënë ka qenë një ndër personazhet më të njohura të Tiranës. Kush ishte Benjamin Gajtani? Tani Benjamin Gajtani është vërtet një personazh shumë interesant. Ne kur kemi folur dhe për artistët e tjerë që jemi munduar të theksojmë vlerat që ata kanë sjellë në artin vizual shqiptar, ndonjëherë nuk shihet vetëm vlerat që sjellin si artist apo me veprat që krijojnë, por sillen tërësi me vlerat që ata vetë si individi kanë ofruar qytetit. Unë për herë them, një qendër e banuar nuk mund të quhet qytet nëse nuk ka personazhe të cilat ata e kthejnë qytet. Dhe në këtë rast Benjamin Gajtani unë për herë shoh si një personazh i cili ka një histori brenda qytetit dhe ne i referohemi, domethënë me një buzëqeshje. Aq më tepër që edhe një personazh shumë interesant, artist i vërtet dhe nga momenti i parë, pavarësisht tallazeve të jetës së gjithë kemi kaluar tallaze nga më çuditshme,
ai arriti të mbijetoj këtyre fortunave dhe të na vi për herë me vepra arti duke krijuar dhe duke zhvilluar. Dhe ajo që unë shoh sot këtu është pikërisht një rrugë të gjatë të një artisti që ka filluar artin që kur ka filluar liceun kam përshtypjen 1972-shën, po bën fiks 50 vite sot që ai vazhdon krijon dhe ka një trajektore e cila për herë rritet, ka filluar me vepra të vogla, me peizazhe, natyra të qeta, pak portretin, po sidomos peizazhin e natyrën e qetë. Ndërkohë që këtu ai pasazh zhvillon dhe shoh që ka një kapërcim shumë të madh kualitativ si artist duke kaluar dhe duke u bërë një farë mënyre jo abstrakt, nuk mund të quhet abstrakt, absolutisht, por që fillon ka një lloj strukturalizmi dekorativ i cili është jashtëzakonisht fin për mendimin tim dhe shumë elegant. Dhe mund të them nga ana tjetër edhe një lloj virtuozizmi në ndërtimin e vertikaleve dhe horizontaleve duke na dhënë një imazh i cili të ofron deri diku pranë dhe op artit, pra ka dhe një element të artit iluzionit optik. E bukur, në fakt unë nuk kisha sjell më herët të tilla tablo në studio, por edhe mënyra se si artisti ka zgjedhur të servirë nëpërmjet këtij xhamit transparent të vendosur apo thuajse si në një kuti të ruajtur tamam si bizhu, ja është shumë e veçantë. Pra një mënyrë ndryshe ekspozimi, duhet thënë, pak si instalacion do ta quaj agjenci më shumë se sa një piktur. Është një vepër instalative deri diku, pasi ai ka futur edhe kjo pjesa e pliciklacit e cila ka krijuar kornizën është pjesë e veprës. Njëkohësisht ju më pyetët për Benjamin Gajtanin, mos është me origjinë. Beni, i thoni ju apo? Beni, ja? Po, emri i tij vërtet është Benjamin, është me origjinë italiane, ka punuar gjithkohon me artin dhe unë do vlerësoja sepse janë një shtresë artiste që unë nëse mban mend, unë nuk jam lodhur së përsëritu dhe do të them përsëri, të cilët nuk kanë qenë protagonist në artin vizual, por kanë qenë për herë aty pranë prezant duke krijuar me zë të heshtur, pa bërtitur, pasi edhe ky është një lloj arti i vërtetë që i ka dalë në mënyrë organike, pasi edhe vet ai si artist, këta lloj artistësh e gjejnë veten pikërisht brenda këtij lloji, kësaj lloj krijimtarie. Duke qenë të heshtur, pa bërtitur dhe duke qenë për herë prezant jo për publikun e madh në përsallat e mëdha apo në galeritë, por për një grup njerëzit caktuar të cilët duan të konsumojnë, sidomos dhe në vitet 80 që ka qenë pak më mbledhur ose më sakt më kontrolluar arti, për të dhuruar diçka jashtë kornizave të asaj kohe. Po dhe më vonë është i përket asaj shtresë artistëve të cilët pavarësisht fillim vitit 90 ishin vite traumatike për një pjesë të artistëve shqiptar, artisti Benjamin Gajtani vazhdonin punonin me stoicizëm, krijonin jo për qëllimin për të përfituar apo për përfitime ekonomike, por pikërisht sepse ishte një përfitim shpirtëror i tyre në raport me veten, me vërtetësinë që ata kanë ofruar. Prandaj edhe unë dua të ndaloj të këta artistë të cilët një farë mënyre Vittorio Sgarbi i quan si retroguardia, po nuk është se janë retroguardia, janë artistë të cilët për herë i kanë qëndruar besnik artit të tyre dhe komunitetin të cilën ata ja kanë ofruar artin. Mos harojmë që Arben Gajtani ka bërë ekspozita dhe jashtë Shqipërisë, ka bërë ekspozita me sa diu në Itali, ka bërë në Angli, ka bërë një sër ekspozitash, por këtu unë e shoh një pjekuri artistike dhe me një konsciencë të plot ku ndihet një shtresëzim artistik. Dhe po të shohim dhe linjat që ne unë i përmenda, vertikal, horizontal, po shohim janë me ngjyrë të pastër. Pra e ka mbajtur në mënyrë dekorative dhe krijon një ritëm të brendshëm deri diku pak si tekstil që Benjamini pëlqen artin e tekstilit, të themi deri diku, po dekorativitetin që ai pastaj krijon dhe kompozime brenda saj. Unë mendoj që janë dy vepra të mirë trajtuara dhe me vlerë, dhe unë kam përshtypjen që çdo kush që do të ketë një vepër dekorative që t'i ofrohet pak edhe modernistëve, sepse kjo janë influenca direkt modernizmit, nëse duan dhe të jenë të nderuar ose një farë mënyre edhe të kenë dhe një lloj statusi social, këto janë vepra të mirë konceptuara. Benjamin Gajtani, zonja dhe zotrinj, i sill për herë të parë në programin ton, ju mund të na gjeni sigurisht në rrjetin ton social në Instagram topchannel.rk në numrin ton të telefonit, të bërë publik në cept ekranit tuaj. Këto janë të dhënat e veprave. Vepra ndryshe të sjella në këtë lloj mënyre nga Beni, nga një artist kontrovers në Tiranë, nga një artist dhe një personazh po ashtu shumë i njohur në jetën e Tiranës, një artist që zhvillon aktivitetin e tij po ashtu në Itali dhe përfaqësohet nga një galeri
shoqëri italiane. Ne çelëm kështu këtë episod të programit Artkant nëpërmjet dy veprave të tij. Dhe tashmë un kam kënaqësinë të kalojmë tek një vepër tjetër. Në fakt do të risjellim një vepër nga Elio Seku, bëhet fjalë për një peisazh, një peisazh i cili është i magjishëm. Ato kombinimin e ngjyrave të veta e ka pothuajse si në një ëndër. Është i mrekullueshëm edhe ka patur shumë reagime në fakt edhe në Instagram dhe prandaj un kam dashur që ta risjell. Është pëlqyer shumë kjo tablo nga Elio Seku me këtë shkrirje kaq profesionale të gjitha ngjyrave pa titull, është ajo në fakt vaj në kanavac. Për masat i keni në ekranin tuaj, ne propozojmë atë me çmimin fillestar 2000 euro edhe këtë kjo është një vepër në fakt që i përket vitit 2004. Ky është Elio Seku, zonja dhe zotrinj, Elio Seku, një personazh që ju po shikoni tani të gdhendur aty edhe firmën tuaj me gjithë firmën e artistit, megjithse besoj që edhe nëse kjo vepër nuk do të kishte një firmë, duket që është Elio Seku, sigurisht nga të gjitha ato influencat që ai ka marr Mark Rothko, do të thoja, është më ngjan shumë me këtë artist të madh, kështu që le të themi, le ta quajmë që në një farë mënyrë ecin në një linjë dhe pse jo, mund të jetë edhe Rothko shqiptar, Elio Seku. Elio Seku është Elio Seku. Patjetër. Rothko është më i plot në ngjyrën dhe në sipërfaqe të cilat ai mbulon, duke qenë domethënë pjesë e ekspresionizmit abstrakt, ndërkohë që Elio Seku është më konkret, është më poetik se sa Rothko. Poezia ti qëndron në aspektin kompozicional rreth parë, po edhe atë koloristik. Në këtë rast, ndryshim nga shumë vepra të tij, ka edhe një tendencë deri diku dhe grafike. Po shohim blut e errta që godasin lart, të duket sikur po fluturojnë, krijojnë komplet, domethënë duke hequr gravitetin veprës dhe duke ngjitur atë lart, duket sikur është një lloj fluturimi. Siç e thash, profesor Aliu ka katër fazat të krimtarisë tij, duke filluar nga vitet 70, pastaj tragjedia që ndodhi ose jo tragjedia, por që drama e madhe, ku ai bëri 4 vjet në burg dhe pasi del në fillim viteve 90, është vazhdon të jetë deri diku me tendenca figurative. Në fillim të viteve 2000 ai del tek këto lloj vepra që është periudha e tretë e tij, ku ai është përsëri deri diku konkret me aspektin figurativ, ku ne lexojmë pemë të cilat mbivendosen mbi njëra tjetrën dhe krijojnë në një farë mënyrë edhe një lloj shtresëzimi koloristik, por gjithnjë duke ruajtur freskinë. Mos harrojmë që profesor Aliu njihet për freskinë e tij dhe po ta shohim këtu, kjo është një vepër e cila do kalojnë 200 vite dhe përsëri do e ketë këtë lloj freskie koloristike, pasi edhe teknologjia që ai përdor në përzierjen e ngjyrave bëhet pikërisht për të ruajtur freskinë e ngjyrës dhe për njëkohësisht për ta zhveshur atë nga aspekti i shkëlqimit që mund të ketë nga vaji i linit. Pra, ai e përgatit me kujdes të gjithë atmosferën e tij, duke filluar që nga materialet, po edhe tek ndërtimi, edhe tek muzika të cilën i përdor, ku është mund ta them pa frikë një nga fansat e mëdhej të Glenn Gould, pianistit madh, të cilin e ka bashkëshoqërues të tij gjatë kohës që krijon veprat. Pastaj kemi edhe fazën e 4, kur është më pranë asaj që ju thoni që ka një lloj ngjashmërie me Mark Rothkon, por Rothko, siç e thash, është më i plot në dekorativitetin e tij, ndërkohë që profesor Aliu është më poetik. Ky është profesor Elio Seku, zonja dhe zotrin, poetik në tablon e tij, një njeri që është sjell sa nga vitet e tmerrshme të burgut në ato 4 vite në fakt që ne i përshkruam, sepse artisti kishte influenca nga artistët e tjerë si Picasso, Chagall, Pollock, Salvador Dali e të tjerë. Më pas ai pas daljes nga burgu ka punuar edhe pranë Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, ka qenë drejtuesi atelierit të grafikës në Universitetin e Arteve, ish Akademinë e Arteve. Njëkohësisht nga viti 2014 deri më sot ai vion aktivitetin e tij si piktor i lirë në studio, në studion e tij patjetër që ka shumë pikturë të këtij lloji, po jo këtë. Këtë e kemi ekskluzivisht ne në Artkant, të zgjedhur me shumë kujdes. Genci? Koment i fundit për të kaluar tek vepra. Pa frikë, domethënë profesor Elio Seku është një nga zërat më të rëndësishëm të artit vizual shqiptar, të duke filluar nga vitet 70 deri më sot, dhe është e sigurt një gjë që profesor Aliu do të jetë prezant edhe në sheku që do vinë, duke u parë si një gur kilometrik në zhvillimin e artit bashkëkohor shqiptar, sidomos pas vitit 90, duke dhënë një temp totalisht veçantë. Është një vepër e cila nuk duhet humbur.
Pikërish, Ali Oseku një emër i konsoliduar në artin shqiptar, një emër i targetuar po ashtu, dhe një emër që ka kuotën e ti, kuotën e palëvizshme, ne fillojmë me 2000 euro këtë pejsazh fantastik dhe pikërish këtë pejsazh kaq elegant, si një poezi të Ali Osekut, ne do ta kombinojmë me një tjetër pejsazh që me të vërtet është i rrallë dhe të jep një ndjesi të paktën mua, më jep një ndjesi të paqt, një ndjesi të këndshme. Bëhet fjalë në fakt kur kam biseduar me autorin Luan Boriçi dhe më ka thënë titullin e veprës, jam e kam pyetur për herë të dytë se në fillim më ka tingulluar pak çuditshëm. Bregdeti e ka quajtur ai, ndërkohë që unë i thash, këtu më bizotërojnë këto kodrinat në vjesht më shumë se sa bregdeti, po është në fund aty. Në cep kur e shikon larg aty është pikërisht bregdeti, kështu që Bregdeti e ka quajtur këtë vepër Luan Boriçi vaj në kanavat, 70 dhe 70 janë për masat e saj. Kjo është një vepër e vitit 2020 që ne propozojmë me çmimin fillestar 1500 euro. Për herë të dytë i sjell ky artist në programin ton. Kujtojmë që herën e parë ka rezultuar i shitur nëpërmjet një tjetër peisazhi, një peisazhi nga Durrësi, mos gaboj. Kësaj herë ai na vjen me këtë bregdet. Genci, si e shikon, mua më duket Van Goghiane, po mbase nuk është Van Goghiane. Është një vepër ekspresioniste. Okay. Do të thënë i takon totalisht rrymës ekspresionizmit dhe sidomos nuk gabon ndonjë gabim vdekeprurës kur thua që ka duket të rikujton Van Gogh, unë pikërisht për të verdhat, të cilat të verdhat dhe jeshiltat e ngrota, të cilat ai ka vendosur, i ka mbivendosur mbi njëra tjetrën, po natyrisht i ka trajtuar sipas mënyrës tij, jo sipas mënyrës së Van Gogut. Tani natyrisht që deti lexohet sidomos kur fillon lexon horizontin, pasi piktoria ka parë peisazhin diku te 45-50 gradë mbi vinë horizontit dhe po ta shohësh vinë horizontit dhe kemi lart fare. Pikërisht. Dhe ka krijuar rreth 3-4, më tepër se 3-4, 4-5 e ka mbajtur me peisazhin dhe nuk është e thjeshtë që të mbash një peisazh të tillë ku ti organizon vetëm përmes dritës. Se gjithashtu është organizuar përmes dritës dhe të artave, në këtë rast me të verdhat, okrat, pak oranxhën dhe e ka balancuar me të ftohtat e pak të jeshileve që deri diku jam dhe ato deri diku të ngrota dhe blut të cilat pasaj krijojnë thellësinë. Po ta shohësh ka një thellësi e cila funksionon, të krijon dhe horizontin, pra si fillon plani i parë ku i kemi me kafet, me ombrat, pasaj që fillon krijon disa hije, duket që piktori këtu është kënaqur. Mm-hmm. Dhe mund të them edhe këtë që nuk është një vepër e bërë me një seancë, duket që është vepër e investuar në një kohë caktuar dhe un kam përshtymin që e ka punuar disa herë. Mendoj që është një vepër e cila e i jep dinjitet autorit që ka bërë, duke treguar që ai arrin që me një koshiencë artistike të ruaj freskinë e veprës dhe sidomos tek nga gjysma e sipër mënyra se si i ka krijuar një lloj koreografie të linjave, të cilat pastaj krijojnë ato dhe efektin e thellësisë. Mendoj që është një vepër që çdo kush do gëzohet kur ta ketë, domethënë sidomos në ditët e ftohta të dimrit do ndjejnë atë fllatin e ngrohtë veror, por jo me temperatura shumë të larta, kështu që dhe në verë do të shijojnë. Besoj që është vepër shumë. Veror në pak vjeshtarak, një vepër shumë e mirë nga Luan Boriçi, një artist i cili ishte së fundmi pjesëmarrës në ekspozitën nëntore, një artist i cili i ka shumë qef kolonit, nuk le koloni pa marr pjesë, edhe që shijon kaq shumë peisazhin nëpërmjet kësaj vepre impresioniste si Bregdeti që ne sot. Ju përmendët kolonit. Tani të them drejtën, unë i adhuroj ata autorë të cilët shkojnë për kolonit, pasi deri më sot është trajtuar letërsia dhe piktura apo arti viziv si arte individuale, jo arte kolektive. Po në fakt, po të vesh re, tani gjithë artistët të cilët marrin pjesë në koloni bashkëpunojnë me njëri tjetrin duke kthyer, duke dhënë një lloj fryme kolektive dhe duke mbjellur frym dhe duke ndihmuar komunitetin pikërisht me këtë lloj bashkëpunimi që bëjnë mes tyre. Dhe në këtë rast unë dua të shpreh admirimin tim të veçantë për këta artistë të cilët i dedikohen në mënyrë të pakushtëzuar pikërisht këtyre lloj formacioneve që mblidhen me njëri tjetrin, ndrojnë eksperiencat me njëri tjetrin dhe bëhen pjesë e një fryme që ndihmon komunitetin. Janë artistë të plein erit dhe sigurisht janë artistë që duhet ju jemi mirë njohës që vazhdojnë ta mbajnë ende gjallë këtë zhanër dhe të jenë aktiv, të punojnë dhe në grup, të shpërndajnë energji me njëri tjetrin, të marrin dhe të japin, të shkëmbejnë dhe vepra arti, të krijojnë kështu koleksione dhe të sjellin më të mirën për ju. Genci, të falenderoj. Dhe unë ju falenderoj. Ishte kënaqësi dhe patjetër do shihemi së bashku edhe në 31 ditë për një urim për gjithë shqiptarët, por edhe veprat e zgjedhura për këtë fund vit. Ka qenë një sezon i gjatë apo jo? I këndshëm. I këndshëm, patjetër, i këndshëm. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak.
Jemi rikthyer të dashur miq në programin Artkan në ekranin e Top Channel. Tashmë jemi në këtë pjesë të dytë ku ne si zakonisht ja kushtojmë atë një artisti të ri por edhe një ekspozite të zgjedhur me shumë kujdes nga skena e artit pamor të Tiranës, që ne e titullojmë si ekspozita e javës, sigurisht është shoqëruar me një etyd. Për gjitha këto do të flasim tashmë me të ftuarit e radhës, si un kam kënaqësinë të prezantoj. Bëhet fjalë për Jona Dividin, artiste pamore, piktore, drejtuese Tirana Art. Mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. David Meçani, një artist që unë kam për herë të parë në program, mirë se erdhe. Faleminderit. David, në fakt ka ardhur së bashku me një vepër që ne posaçërisht e kishim lënë për këtë fund viti, në fakt edhe më shumë për Krishtlindje, për t'juruar Krishtlindje, sepse shegët janë simbolet kryesore të festave. Shegët quhet edhe tabloja në fjalë që artisti David Meçani e ka sjellë në program, vaj në kanavac, 60 dhe 90 janë për masat e saj. E vitit 2022, kjo tablo e freskët, që tashmë ne prezantojmë me çmimin fillestar 1000 euro. Davidi, nga ana tjetër, është një artist i ri, një artist që prezantohet për të parë edhe në programin ton. Ai ka studiuar dhe është diplomuar në All Masters Academy në Londër. Tashmë prej disa vitesh ushtron edhe aktivitetin në studion e tij, në studion atelier, duhet thënë, por nga ana tjetër, ai është edhe një artist që, si të thuash, jo shumë publik, jo shumë, le të themi, i ekspozuar nëpër studio televizive, dhe ne kemi kënaqësinë që pse jo, ti mirëpresim gjithmonë dhe ti mbështesim artistët e rinj. Piktura, më ke thënë që të ka thirrur që kur ke qenë i vogël, që kur ke qenë një fëmijë, apo jo? Po, pa tjetër, piktura më ka shoqëruar gjatë gjithë, le të themi, karrierës sime, artistike, po dhe gjatë gjithë jetës time. Kam parë si një shkëputje nga ajo e përditshmja, nga rutina e përditshme, dhe tani, dhe në vazhdimësi, pa tjetër, ajo do është bërë një pjesë e pandashme e jetës time. Qëfar teknika është të pëlqen të eksplorosh më shumë? Kryesisht, kohë dhe fundit, teknika e vajt në kanavas, është ajo të cilës për i përkushtoj më shumë, pavarësisht se kam eksperimentuar me shumë teknika, akuarel, akrilik, teknika bardezis, lapsit, karbonit, po që ajo që po më tërheq më shumë është teknika e vajt, ndoshta kjo pjesa e klasike, sepse piktura përgjithsisht njihet në teknikën e vajt. Çfarë janë këto shegët e tua? Tek se shikoj, me thënë të drejtën, më pëlqejnë shumë, po e shijoj këtë tablo. Është shumë e këndshme, ka ngjyra, ka këto elemente gjeometrike si rrathët, ka këtë mbulesën e bardhë që bën një kontrast shumë të bukur edhe me sfondin, por edhe me ngjyrën e shegës. Po, ajo që jam munduar të përcjell është ajo që thatë ju, kontrastet, pra kemi shikojnë forma gjeometrike të spikatura, janë katër shegët që rrethojnë këto, le të themi, pjesën qendrore dhe fokusin e pikturës, që janë dy shegët e çara, 12 të hapura. Dhe rrathët shoqërohen edhe tek mbulesa, ku patjetër ka viza dhe detaje horizontale, të cilat ndërthuren dhe japin pikturës atë kompozimin natyral dhe syri qarkullon në gjithë pikturën. Nga ana tjetër, sfondi, do atë përmendja, është zgjedhur në një ngjyrë të errët që të nxjerr atë të kuqen e flakt të shegëve, ngjyrën e gjakut, në fakt, siç simbolizojnë dhe shegët pjellorinë, jetën, dhe kokrat janë ato që në fakt janë simboli vërtet i vazhdimësisë së jetës. Pra, duke qenë se janë të shumta, patjetër që jeta vazhdon, do kemi më shumë pjellori, më shumë aktivitet. Varësi, do kemi varësi, shpresojmë që të jetë kjo edhe një kartolit varësie për gjithë ju që po na ndiqni të dashur miq këtë vepër kaq të veçantë. Ju mund ta bëni tuajën me të dhënat përkatëse, mund t'na gjeni në numrin tonë të telefonit, por mund t'na shkruani për gjatë gjithë javës në topchannel.artkand. Jona, teksa e sheh këtë tablo, çfarë ndjesie të përcjell? Në radhë të parë, unë Davidit ju uroj shumë suksese, sepse jemi nga ata partizanët që i mbështesim shumë të rinj dhe sidomos kur janë kaq kreativ dhe kanë dëshirë të vazhdojnë me krijimtarinë e tyre, kështu që shumë suksese. Shumë faleminderit. Kurse për sa i përket për më tepër, duke marrë parasysh që vjen edhe nga një shkollim i përgjithshëm dhe jo nga një formim profesional, kështu që vërtet prandaj urova dhe shumë suksese sepse shikoj një dinamik pune ndryshe, një kompozim i cili ka orë të tëra, ka punuar shumë, duket që është një punë e punuar me detaje, kompozimi është i mirë, ka një shtrirje të mirë dhe gjithashtu është i qetë. Por simbolika këtyre ditave, sepse ne jemi në ditë festive, kështu që simboli është shumë i rëndësishëm që dhe Davidi ka përzgjedhur për të sjellë këtu sot. Kështu që këtë simbolik
që sjell vazhdimisht vetëm fat dhe ka shumë besimtar të cilët jo vetëm marrin piktura me shegën kryesisht, por ndërkohë dhe hapin shegën për t'i sjell sa më shumë fat nëpërmjet kokrave të saj. Atë shegën e kemi një ritual që nuk bëjmë kompromis, do ta bëjmë patjetër çdo fillim viti. Po pse shegët, David, doja të të pyesja? Në fakt natyra e qetë është një ndër rrymat e artit që unë preferoj më shumë. Dhe duke qenë se ishte një stin si ajo e dimrit, je pak i kufizuar për dalë në natyrë dhe për të bërë qoftë pejsazhe, qoftë dhe portrete në natyrë, dhe unë pështeta më shumë duke punuar në studio. Kjo është një pikturë e bërë me disa seanca dhe le themi që sfida kryesore ishte sfida me natyrën, pasi ti nuk mund punosh gjatë me frutat, pasi ato kalben, ato nuk e humbasin ato ngjyrën e tyre, freskinë e tyre. Dhe kjo besoj ishte ajo sfida kryesore që pata, është dashur që fillimisht punoj me penelatat më dha, për të vendosur ngjyrat bazë, dhe pastaj këto pjesës të detajeve, kompozimet, po të shikoni ka disa një formë si trekënd që e gjithë piktura, që fokusohet në mes. Është pjesë e kompozimit që ti e ke përshtatur, në po, e futur brënda ati trekënd që tënë. Është pak e studuar pjesa se si do të vendoseshin kokrat, dhe është punuar gjitha në dritë naturale nga studie. Mirë, si ecën aktiviteti jut, si shikon skenën e artit pamor, ti si një artist i ri, ndihesh i kënaqur? Deri tani jam shumë i kënaqur dhe besoj se publiku në përgjithësi është pak skeptik për artin Shqipëri, por që për mendimin tim nuk ka pse të jetë. Shikoj që arti mbështetet shumë, edhe programi juaj dedikuar tërësisht artit dhe veçanërisht pikturës. Dhe mendoj që po i kushtohet një vëmendje e madhe, vërtet siç e meriton, sepse arti ka treguar që pavarësisht kohës ai mbjeton. Sigurisht, arti mbjeton sepse pa art ne nuk do ishim kështu siç jemi sot. Ka lëmuar shpirtërat njerëzor, kështu që edhe unë përgëzoj për punën. Mirë, cilat kanë qenë ato vizatimet, fikturat e para që ti ke filluar të shprehësh talentin dhe njerëzit të thonë, "Shiko, Davidi duhet të vazhdoj këtë punë apo jo?" Këtë pasion më shumë se sa punë. Pikturat e para ka qenë ndoshta portretet familjarve, sepse portreti është një tjetër. Po, më ka tërhequr gjithmonë. Kam filluar me atë bardhezin dhe portretin direkt nga natyra. Nuk para më pëlqen të punoj nga fotografitë, megjithëse nga njëherë është e nevojshme që të ndërthurësh të dyja dhe fotografinë dhe natyrën. Dhe hapat e para kanë qenë me këtë pjesën e lapsit, karbonit, dhe kur zbulova vajin nuk i ndava më pastaj. Vaji është më të rëndësishëm edhe më të vështirë normalisht artit figurativ, siç është lapsi, dritia dhe vaji, absolutisht. Pavarësisht se ato janë dhe baza. Pra dritiet, ajo chiaroscuro, që i thuhet teknika kryesore e bardhezis, që ndihmojnë çdo artist në pjesën e vendosjes së tonaliteteve, vendosjes së ngjyrave. Atëherë, ju keni ekspozuar në Barcelonë, Milano, Bolonjë, disa tablo të teknikave të ndryshme, portrete, pejsazhe, natyrat e qeta. Ekspozita radhës, kush do jetë? Ekspozita radhës, në herë kur i bëm planet, para prakisht, do që nuk ndodhim, po që besoj se ekspozita radhës do jetë me portrete. Kam realizuar këto kohë disa portrete me motive populore, motive tradicionale. Mund përmendim pikturën portretin e një kosovari për gjenocidin që ka ndodhur në Kosovë. Ajo është realizuar në vitin 2020. Janë disa piktura të tjera të vashëzave shqiptare me këto motive tradicionale, si sa më parë, dhe besoj këtu ka qenë ai fokusi gjatë kësaj periudhe. Mirë, do të ndërpres vetëm pak, bëjmë një pushim të shkurtër, sepse unë kam kënaqësinë që t'ju ftoj, të shojmë së bashku e ty dynë që ne kemi përzjedur si ekspozitën e javës, dhe kjo është arsyeja pse ne në fakt kemi ftuar edhe Jonën. Bëhet fjalë për rikthimi, një ekspozit që feston pikërisht 76 vjetorin e themelimit të liceut. Dhjetori është muaj që e feston, pra pikërisht 20 dhjetori është dhe data kur është themeluar liceu artistik Jordan Misja. Dhe pikërisht ky rikthim i të gjithë atyre ish nxënësve të liceut, atyre që janë diplomuar, aty e kanë pasur shtëpinë e parë artistike, ja bër bashk për të sjellë një ekspozit. Ne ndjekim këtë tyt për të parë se cilat janë disa nga vepra dhe autorë dhe flasim më në detaje në minutazhe në vim.
Jemi në studio, dhe pikërisht Jona e veshur kaq bukur, me jeshile, me të verdha. Jona ishe pjesëmarrëse në ekspozitave, oh, pjesë su bët bashkë, ju ishë liceista. Ah, oh, ishë liceista me dëshirën më të madhe, absolutisht nuk mund të rezistojmë dot së liceu dhe së mos ftesave që na vinë nga shkolla jonë e dashur. Por si lindi e gjithë ideja, faktikisht ka lindur nga profesori jonë i dashur Ermon Madhi, i cili gjithmonë shumë i kujdesshëm, një artist i mrekullueshëm, po ndërkohë me bodë dhe me shpirt shumë të madh. Kështu që është po prap profesori kuratori i ekspozitës. Kuratori i ekspozitës dhe ai që na bën bashkë apo vazhdon vetëm kjo histori mos të ndalet dhe të vazhdoj akoma i gjithë procesi i krimtarisë artistike, jo vetëm për 76 vite, por besoj se do vazhdoj akoma dhe më tej në vijim. Cilët ishim pjesëmarrësit? Është shumë e rëndësishme ta themi. Vërtet ne festuam me 20 dhjetor, 76 vjetorin e liceut artistik Jordan Misja, por duke marrë parasysh gjithmonë që gjatë këtyre viteve ky institucion është një nga institucionet më të rëndësishme edukues dhe artistik për formimin e krijuesve dhe talenteve të reja. Por duke falendëruar gjithmonë të gjithë ata që janë përkushtuar këtij institucioni, të gjithëve atyre që kanë kontribuar për ngritjen dhe vazhdimsinë e këtij institucioni, është shumë e rëndësishme ta themi. Më pas ne absolutisht nuk mund të rezistojmë dot një lloj ftese të tillë me një ekspozitë kaq të bukur, të një rikthimi siç është quajtur ekspozita, po dhe ribashkimi po prapse. Atëherë Jona, ti ke një katalog, apo aty janë edhe pjesëmarrësi donat, si tosh disa prej tyre? Patjetër. Ishte artist që edhe publiku ti. Ishte kënaqësi sepse ekspozita nuk ishte e vetëm një viti të maturës, por ishte e viteve nga 2002 që faktikisht unë mbaruar liceun artistik Jordan Misja deri në vitin 2011. Kështu që ne u bëm bashk, matura të ndryshme për t'u ekspozuar dhe normalisht edhe krijimet artistike ishin të larmishme, ishin të ndryshme, kompozime që vinë nga backgrounde të ndryshme, megjithatë, duke u ribashkuar e them sepse një pjesë e Jona, padyshim pas përfundimit të liceut artistik, kanë vazhduar dhe shkollimet dhe formimet e tyre profesionale dhe në akademi të ndryshme botërore të artit. I kemi të shpërndar, gjithandaj. Të shpërndar, por duhet ta themi dhe ta vlerësojmë faktin që kryesisht pjesa më e madhe të gjithë artistëve që janë formuar në liceun artistik Jordan Misja, prej të gjithë këtyre viteve 76 vite, kanë punuar, janë dëgjuar dhe kanë lënë një hënë jo vetëm në Shqipëri, por kudo në botë. Më vjen mirë për këtë, më vjen mirë sepse talenti vërtet do të mbizotëroj kudo që të shkoj. Në fakt edhe në fakt rikthimet ndonjëherë nuk janë të thjeshta. Ka qenë e vështirë për ju që si thua të ritakoheshit, mbase jo fizikisht, po nëpërmjet punëve tuaj. Faktikisht, ne kemi diçka, ne themi që kemi një lloj profesioni që nuk dalim kurrë në pension. Dhe pikërisht kjo na bën që të gjithë ne me njëri tjetrin, të gjithë kolegët, ne të vazhdojmë rrugtimin tonë, të vazhdojmë dhe mos ndalemi. Kjo do të thotë që ne ritakohemi në ekspozita, në aktivitete të ndryshme dhe vazhdojmë. Vazhdojmë të ecim paralelisht, pa dyshim jo me të gjithë, megjithatë këto rikthime janë fantastike. Të sjellin emocione shumë të bukura, të sjellin ndjesi shumë të mira, jo vetëm me prezantimin e krimeve artistike, po ndërkohë fillojmë, sikur vazhdojmë po prap aty ku kemi qenë. Me po prap i rikthemi historive, gjithashtu pjesës së krimtarisë artistike, takuam profesorët, zyshat, sepse liceu artistik jo vetëm që ka pjesën e artit figurativ dhe të muzikës, por gjithashtu ne kemi edhe profesorët e të përgjithshmes, që është cikli i lëndëve përgjithshme. Kështu që të gjithë bashkë, si komponent, arrim në atë rezultatet më pas përfundimtare që të një formimi mjaft të mirë të përgjithshëm dhe jo vetëm artistik duhet ta cikim. Kështu që ishte kënaqësi e jashtëzakonshme, ne të takonim edhe një pjesë të mirë të profesorëve. E ftojmë gjithë publikun në fakt që ta vizitojë këtë ekspozitë të veçantë, këtë ekspozitë rikthyese të gjithë këtyre hiç liceistëve. Ndërkohë që nga ana tjetër diskutuam pjesën e parë dhe pam pikturën si një art tërësisht individual, por nga ana tjetër ti je një ndërtator organizatorë të kolonive, të paktën gjithandej ke qenë, nuk e di nëse vazhdon ta bësh ende këtë gjë apo jo. Atëherë piktura është individuale apo kolektive? Absolutisht nuk është individuale, në qoftë se vërtet shumë vite përpara kur ne kemi qenë të ri e mendonim dhe jepnim shpirtin duke menduar që jam unë këtu dhe absolutisht, unë kam ndryshuar totalisht mendim, këto flasim para shumë viteve kur ne kemi qenë në fazat e para të krimtarisë tonë artistike, por nuk është individuale dhe nuk duhet të jetë. Dhe pse them këtë? Sepse është shumë e rëndësishme të paktën për mua si jonë që mos të ngelemi vetëm në botën tonë artistike, por ne të përçojmë dhe të japim mesazhe dhe sidomos sensibilizuese shumë herë dhe për opinionin publik dhe për fenomene që na prekin ne si shoqëri. Kështu që pse jo me ndikimin tonë nëpërmjet artit, ne të shkojmë dhe të përcjellim dhe mesazhe të tilla që vërtet janë të nevojshme.
nevojshme. Jo, në dashur, herën tjetër do më vish me një tablo, ashtu sikurse David i bëri. Urimi yt për Krishtlindje, i dashur. Pa tjetër, mbarësi për gjithë familjes shqiptare dhe qoftë ky një vit më i mbarë se ky që lëm pas. Nëse do ta përsaktoje me një fjalë ose me një shprehi, kush do ishte 2022 si për ty? Do shta një vit me fat që e kaluam. Ishte me fat. Okej, okay, më vjen mirë të uroj më të mirat për 2023, shumë suksese, uroj që emri yt gjithmonë më tepër të dëgjohet nëpërmjet punës sënde, duke i kaluar kufit e Shqipërisë, ashtu sikurse kam agjim për ta bërë arti. Shumë faleminderit. Të mirë pres sërish. Faleminderit. Dhe mendoj që kjo ishte shegët, pra ishte mënyra më mirë për t'i uruar në këtë lloj mënyre shqiptarëve Krishtlindjet, por sigurisht edhe kartolina jote personale. Urimi yt jon. Për para se unë të bëj një urim me shumë gjyra, kuptohet, unë pa dyshim nuk mund të ri pa përmendur të gjitha autorët e veprave që ne organizuam aktivitetin dhe ekspozitën të liceut. Po vetëm shumë shkurt, shumë shkurt, atëherë Jona Dividi, o kemi keni këtu Gozi Meta, Besart Papa, Ardit Boriçi, Blerta Hoçja, Florian Binaj, Adela Demetja, Denis Golgota, okay. Vitmar Qinami, Remidion Pronja, Benard Lekbepa dhe Lidia Kosandini, i cilët i përshëndes të gjithë, ishte fantastike që u takua. Yeah. Mirënjohje veçantë për gjithë artistët dhe suksese, një pjesë e mirë e tyre kanë qenë prezente edhe në programin. Por ndërkohë një falënderim shumë të madh për drejtuesen e këtij institucioni, profesor Ermon Madhin, Zyshalmën dhe të gjithë tjerët që organizuam. Një vit sa më të begat dhe plot ngjyra për të gjithë. Shëndetmi të gjitha. Gëzuar Krishtlindje të dashur miq, së bashku do të qihemi sigurisht më 31 dhjetor me një program si një paketë urimi për të gjithë ju dhe një përmbledhje sigurisht të këtyre 12 muajve të bukur, të vështirë, me shifra që i kam bërë interesant, me vepra, po ashtu që i kam bërë akoma dhe më interesant këto muaj dhe këtë program. Rishimi të shënën tjetër bashkë, miru pafshim.